Ligji i magistraturës është aprovuar vetëm me votat e majorancës. Është aprovuar në mënyrë të tillë që pasi ta kapte shkollën e magistraturës Edi Rama, asnjë parti tjetër të mos kishte mundësi t'ia hiqte nga duart, dhe kjo është arsyeja pse ligji është me 3/5. Arsyeja kapjes së shkollës magistraturës është që ta shndroi këtë në një farë kursi partiak ku seleksionohen kandidaturat sipas preferencave të Edi Ramës, dhe këta të jenë pas 3 vitesh gjyqtarët dhe prokurorët e ardhshëm, pra synon një kapje afatgjatë sistemit. Edhe në qofë se ne për një moment do të mbyllim sy, do të thonim dakord, po jo japim votat për ligjin e magistraturës, problemi që shtrohet para vendit, para shqiptarëve natyrisht, edhe para partnerëve të ndërkombëtarë, a e zgjidh kjo faktin që ne nuk kemi gjykatë kushtetuese sot? A e zgjidh kjo faktin që ne kemi një prokuror të përgjithshëm të emëruar me votat vetëm të majorancës, kur kushtetuta e kërkon me 3/5? A e zgjidh faktin që një vit e 4 muaj pas skadimit të afatit kushtetus, që ishte prilli 2017, nuk kemi as KLG, as KLP, dhe propozimi që kanë sjellë ata është të japim pushtetin e KLG-s dhe KLP-s t'ia kthejnë KLD-s së dikurshme dhe prokurorit përgjithshëm? A e zgjidh faktin që 5 anëtarë të KLG-s dhe 5 anëtarë të KLP-s përfaqësojnë vetëm një ngjyrë politike të Partisë Socialiste, sepse shorti që i ka zgjedhur ka rënë mbi një grup kandidatësh të cilët vinë aty pas janë përzgjedhur nga veglat e Partisë Socialiste, filtra antikushtetues, siç ka gjykuar dhe gjykata kushtetuese ku funksiononte akoma? A e zgjidh kjo faktin që nuk kemi akoma një strukturë të posaçme antikorrupsion, SPAK, asnjë byro kombëtare të hetimeve? Sigurisht jo. A e zgjidh kjo faktin që reforma në drejtësi, pra, është shndruar në një kënet, ka ngecur në lumë? Dhe cili është përgjegjës për ngecjen në lumë të reformës në drejtësi? Opozita, e cila për 2 vjet me radhë kontriboi dhe dha qindra mira orë, ekspertizë, energji, njerëz për të arritur konsensusin e 21-22 korrikut 2016, të cilës ju garantua që 6 ligjet e posaçme do të kaloshin me votat e saj, dhe pastaj kur ne bëm propozimet dhe amendamentet, ne i hodhëm poshtë, apo këta që i hodhëm poshtë? Kush është përgjegjësi? Askush nuk flet se kush është përgjegjësi që jemi në këtë gjendje. Përgjegjësi është natyrisht Edi Rama. Motivet janë të qarta.